Ku aprovsin që ka për krye personaj dhe vendos kryeministrin Beqet, Pasolli, cili me të vërtet është kënaqur gjatë ditës së sajnë, teksa i është lënë në fund drejtimi me mbledhjen e qeverisë së Kosovës, pasi që kryeministri tha se kishte shkuar për punë. Të shohim komunikimin e tij të lirshëm, pyetjet dhe ndërpyetjet që kishte për ministrat. Faleminderit zëvendës kryeministër Kuqi. Unë do të vazhdoja me mbledhjen. Spori për marrë fjallën unë vetë, për jo informoj se kohët e fundit isha në një ultim zyrtar në Addis Abeba. Faleminderit minister, do shta edhe një pytje kështu, gjatë vizites që patëm me kryeministrin zotin Hashim Thaçi në Arabinë Saudite, ne u patëm takimet mira edhe me bankën islamike. Sa di unë, një banka islamike ka një premtim një kredije për ndërtimin, gjithsesh për hundimin e rrugës Prishtinë-Mitrovica. Këshit nuk më në thonë dishka për këte qështja, është punu ma te për dishka, po pritet që të vizitohet edhe një herë kjo institucion, kështu ka qenë edhe marveshja me ta. Munit në tërë dishka ma te për. Falemderit, zërës kjo minister. Minister, falemderit, t'ju rikujtoj se gjatë vizitës që patëm, është folë edhe për një financim shtesë. Ky është numri i studentëve që do të regjistrohen në këto tri universitete që ne i kemi aktualisht në veprim në Kosovë. Faleminderit shumë. Faleminderit, minister. Ju dëshiroj punë mbarë dhe matutje. Tash fillon muj në ashëm, fillon muj i juj ku ju do... Urdhëro? Po, ashtu. Vazhdojmë atutje, Ministër Stavileci, për hambare tona, qka i pret hambare tona? Faleminderit zëvendës kryeministrës, të ndëruar zëvendës kryeministrës, është edhe për mbushjes më të madhe të kërkesës vendore për këtë kulturë të rëndësishme kujtësore. Faleminderit. Faleminderit, Ministër. Faleminderit, minister, dhe ju përgëzoj për punën e frytshme që keni bo, kohët i fundit, unë po e shofë se ju jeni ma tepër me buqit se so këtu në qeveri dhe me familje. Tani vazhdojmë atutje, zëvendës kryeministri dhe ministri i drejtësisë, zoti Kuqi, minister Bajrami. Faleminderit, zëvendës kryeministri, të nderuar ministra, në... Me arsye kemi pas vendosje të bëtë departament për reintegrim, për arsye se i bordi për implementim të fondit për reintegrim, jënë taku rral. Nëse jenin dhe akord, ne qesim votim, kush është për? Kunder nuk ka, abstenim s'ka, pra, është në rregull krejt. A ka dikush tjetër në ndryshmet të të shtoj diçka, apo po e përfundojmë? Ju falim derit dhe derit e mbledhja ashme.